Mirë mbrëma miq Spektrum. Jemi akoma në ditë pandemie dhe sërish duhet bërthirja për kujdes. Thjesht unë them që duhet bëjmë kujdesin tonë personal. Thjesht mbajmë distancën fizike. Unë nuk jam me idetë përmbi distanca sociale, sepse ne shoqërohemi me njëri tjetrin dhe duke parë një emision edhe duke folur në telefon, ne kemi shkurtim të distancës sociale. Ne duhet marrim distancë fizike. Njëkohësisht ndjekim edhe disa rregulla të tjera. Përderisa akoma nuk jepet shpresë për vaksinë, për kura dhe për një mjet mbrojtës. Jam i qartë që është shumë e vështirë, por ja që kohë soni ra që ta përballte dhe sigurisht që përballja bëhet me anë të lirisë, me anë të demokracisë. Asnjëherë institucione edhe regjime nuk e përballin mirë. Më mirë se gjitha e përball liria dhe demokracia. Prandaj distancën fizike edhe rregullat e pastrimit dhe mirëmbajtjes sigurisht të pastërtisë së jashtëzakonshme shumë më të ashpër se sa në rastet e tjera. Tani po fillojmë emisionin. Një fakt nuk mund të thras në studio edhe të bashkëbisedoj me tëftuarit e mi. Akoma, asë nuk jam unë ai që mund t'i thrasë edhe njëkohësisht është edhe një problemi madhë, jo se nuk lejohen dy vetë një studio bi fjallë si kjo, por është akoma ajo frika e cila ruan vreshtin tonë. Dhe një farë mënyret, pa diskutim që do ta mbajmë emisionin me pjesën e dokumenteve, me pjesën historike, të cilat pa diskutim unë i kam të shumëta edhe të shpeshta sa herë që sigurisht historia bën atë diferencën me të gjitha, po themi, ato lëndë të tjera që jeni mësuar në t'i keni në mësime. Historia është pjesë e cila pa diskutim i merë në analet e saj, në për narrativën e saj, për të sjellë në kohë në mënyrë të jashtëzakonshme, edhe nga herë dhe të bukur. E fillojmë pjesën dokumentare dhe sonte kam disa lloje fotografisë të cilat janë interesante për ju, por që kanë historinë mbrapa. Shpeshherë është thënë që mbasi u tërhoqën gjermanët nga Shqipëria, në fakt është një histori e thënë edhe debatet janë të jashtëzakonshme, vazhdojnë politikisht edhe sot e kësaj dite, jo 28-29, por nuk të merrem me këtë datë sepse janë disa fakte të cilat nuk kundërshtohen dot as politika, kur kanë ikur, si kanë ikur. Janë bile fakte të nxjerra nga gjermanët. Por unë desha të nxjerr një diçka tjetër. Dy element interesant asaj kohe. Kur janë tërhequr, sigurisht kanë marrë masat që të hedhin në erë disa rrugë edhe ura, po shpeshherë njerëzit nuk e dinë ose nuk kanë parë fotografi të qarta e kanë bërë këtë veprim gjermanët apo nuk e kanë bërë këtë veprim. Dhe unë po nxjerr një fotografi të urës Bunës në 1924. Si ka qenë në 29 nëntorin e 1924. Dhe duket ura e Bunës e hedhur në erë. Shpesh kanë diskutuar për disa oficerë ushtar italian të mbetur, të fshehur nga populli i Shkodrës, sepse po t'i kapnin gjermanët sigurisht që nuk da kishin mirë punën, që mbrojtën qytetin se kishin minosur një pjesë të zyra dhe administratës. Është pak e besueshme kjo, gjithsesi fakti që sjellun është hedhja në erë e urës Bunës. Dhe fotografia nga shumë të pakta që ekziston e përhapur, por që sigurisht është në arkivin e muzeut të Shkodrës, duke qartë që ura e Bunës, ajo urë që më vonë u shkatrua në demokraci dhe u rindërtua u kthye në urë Beli, po këtu e shihnim në variantin e saj, fantastik, është e hedhur në erë, është riparuar më vonë më sandej, po, gjenierët edhe ushtarët, oficerët italianë të mbetur këtu, ndihmuan për ndërtimin e saj, të shpejt, më thanë, për ditët e para të janarit, ura u rindërtuar sërish në Shkodër.
Një fakt tjetër, interesant, po vazhdoj me Gjermant, ishin ato fletushka të cilat ato I hidhin edhe nga aeri ku përdorin nga një avion të letë, por I shpërndanin edhe në përlagjet e Shkodrës për të sqaruar sipas tyre gjithmonë edhe kush ishin armiqtë e shqiptarëve. Sigurisht që gjermanët kishin politikën e tyre. Sigurisht që gjermanët nuk është se nga ne kanë dalë me luftë. Unë nuk mohoj rolin e luftës nasionale shqiptare, as divizionet, as brigadat e tyre, por ne nuk do ishim zotit që të përballeshim me gjermanët në mënyrë shtarake, absolutisht jo. Kjo do të ishte një marrëzi e madhe. Sigurisht që pushtuesi është pushtues, cili do që ofte ai. Por gjermanët janë tërhequr nga Shqipëria, nga fronti shqiptar, sepse ju duheshin sigurisht forcat e tyre, ju duheshin fronte të tjera, ju duheshin lindje dhe ishte hapur dhe fronti I dytë, ishte hapur fronti I perëndimit dhe me sa duket nuk kishin ndonjë qëllim. Dhe kjo vërtetohet. Por propaganda e tyre është interesante. Dhe një nga fletushkat ju po e shihni tashi në ekran, është me ngjyrë jeshile. Edhe thuhet për hapës lajmeve shqetësojse dhe për Fred të Rem, profet të Rem, agent të Moskës dhe Londrës, të grekëve dhe të vagabondëve të huaj, po përhapin gënjeshtra më trashanike me qëllim që t'ju gabojnë dhe t'ju shkatrojnë. E vërteta është, ushtetë gjermane kanë ardhur vetëm për të mbrojtur vendin tuaj nga okupimi inglez. Mbi ardhmërinë politike dhe shtetërore të vendit do të vendos vetë populli shqiptar. Gjermania nuk don kur gjë nga Shqipëria. Është edhe pak në toskërisht edhe pak në gjeknisht. Është një përzierje gjuhë interesante. I vetmi rrezik që kërcënon sot Shqipërinë është bolshevizmi. Dëboni sa më parë komunistët. Këto ju shkatrojnë familjet, zakonet tuaja, edhe një rrezik për plagë shtëpi. Këto ju çojnë në slavërinë e Bashkimit Sovjetik, çifut që ju sjellin mjerimin e uris. Futet edhe politika, edhe raca, edhe nëse propaganda. Por po lexoj se ç'i propagandë bënin në atë kohë. Prandaj thash në fillim që historia duhet I tregojë siç janë, pa I mbuluar, pa I retushuar, sepse do flasim më vonë edhe për retushimin, ç'ndodh kur retushon historinë dhe fotografitë. Kujdesuni që djalëria trime shqiptare të luftojë jo për Moskën, por për dheun tuaj të bukur, duke u liruar nga komunizmi. Mos u trazoni ushtrinë gjermane në luftën që po bën kundër Ingliterës. Ingliteria dëshiron të coptojë Shqipërinë në favor të serbëve dhe grekëve. Dhe dëshiron t'ju shfrytëzojë dhe t'ju hedhë në slavërinë sovjetike. Komunistat drejtohen prej oficerësh inglez. Interesant. Të vjen edhe për qesë, sepse një pjesë e vërtetës është brenda. Tek ushtria komuniste ose ushtria e Verhoxhës, shtabi I përgjithshëm kishte oficer anglez. Dhe furnizohen me të holla me pushk nga Ingjiltera. Shqiptar të vërtet, adetar të kulluar. Organizoni dhe filloni luftën për të çliruar vendin tuaj nga komunistët. I bëni për vete ata njerëz që nuk dinë pse janë bërë komunistë dhe I bini atyre që janë armiqtë e vërtet tuaj dhe që shkatrojnë vendin. Edhe sikur të mendoni si të doni për përfundimin e luftës, duhet të jeni të bindur se anglosaksonët dhe rusët do t'ju marrin lirinë tuaj dhe vendin do ta dëshirojnë me çdo kusht që ta shfrytëzojnë për qëllimet e tyre, ashtu siç kanë bërë në Egjipt, në Irak, në Iran, në Afrikën Veriore e në të gjitha vendet ku kanë vënë këmbën. Shqiptarët vërtet, mos rrini më gjatë të pa vendim, pa marrë vendim. Kini besim tek ne, sepse ne gjermanët jemi miq tuaj, më të mirë e më të sinqert. Mos ta merrni edhe ne për italian. Kjo është tipike e tyre. Kujtoni se zmadhimin e Shqipërisë suaj me krainat më pillore I keni fituar në vitin 1941 me anën e armëve tona. Na nga dheu juj do të largohemi krye këput me të përfunduar lufta me triumfin ton, komandanti I ushtrive gjermane. Pse e lexova? Sigurisht që kjo është propagandë. Pa diskutim që është propagandë. Sigurisht që është propagandë e nazistëve.
Në propaganda nuk ka vetëm gënjeshtra. Në propaganda ka dhe disa të drejta. Disa të vërteta. Dhe propaganda pikrish këtë bën. Thotë edhe të gënjeshtrën dhe të vërtetën. Por ka një diçka interesante. Në asnjë rrallë, në asnjë rresht. Dhe kjo është për këtë po e divulgoj, për këtë po e jap. Pikrish kjo fletush, ky volantin i ushtrive gjermane dhe i komandantit të ushtrive gjermane, nuk ka Amerikën. Nuk e përmend Amerikën. E pra në luftë ishte dhe me Amerikën, ishte hapur fronti, perëndimor. Historikisht duhet themi që nuk e përmend Amerikën se amerikanët nuk kishin punë këtu, nuk kishin front, vepronin më tepër anglezët. Dhe ndoshta një pjesë e historianëve mund të thonë që me që nuk ishte interesi i amerikanëve, edhe komanda gjermane nuk i përmend amerikanët. Por në gjithë volantinet e tjerë, edhe në Greqi, edhe në Jugoslavi, përmendin Amerikanët. Ku do përmendin Amerikanët? Në Shqipëri nuk i përmendin Amerikanët. Edhe propaganda kuptohet e nazistëve. Unë që për ju flasë kështu, jam i biri një ish komunisti, i dënuar si nga italianët, si nga gjermanët, babën time kanë qu në kampin e Prishtinës, dhe pasaj bëvon edhe nga partia komuniste e ti, nga partia e punës. Pra, mund të flasë fare qartë për ato regjime dhe diktaturat që gjithmonë bëjnë keqë. Dhe pa tjetër që unë respektoj luftën nasional shqiptare, por dokumentacionet dhe historia duhet paraqitur në kontekstin kur bëhet, si bëhet dhe në të mëdhonjshme në saj. Edhe një volantin, një fletush që fluturon edhe që e hedhi në lagje, edhe armikut edhe pushtusit, ka gënjeshtrat, propagandën edhe të vërtetën e saj. Sot në distancë të jashtëzakonshme, ne duhet kemi aftësin për të kuptuar realisht kush ishte e vërteta. Fotografi tjetër kam prishen e Vilis Pagjet. Dhe më tepër, po nxjerë dy kullat, ka pas dy torre të jashtëzakonshme, sahat e Inglizit. Jashtëzakonisht bukra. Ndërtimi, a ishtë ndërtimi i vetëm British në Shqipëri. Unë personalisht e dua fort të respektoj, sepse as kërkush në këto treva, bile shtyësh edhe më gjërës, edhe në Malëzi, edhe në Dardani, në Kosovë, bile deri në si përfaqe të mëdhaja, po të shkosh edhe në Greqi, nuk gjenë një ndërtim shale British në mënyrë të tilë, përveç sahatit Inglizit, që përfat keqë sot nuk respektohet. Ishte respektuar deri sa ishte muze, sot nuk respektohet, është fatkesie e jashtëzakonshme. Unë po të regoj, si në 26-ën, po shkatronin dy torret e mrekullueshme të jashtëzakonshme që kishte kjo ndërtim. Që ishte ndërtuar nga djali i lordit Alfred Paget, ishte një major, sigurisht ishte një lobus i jashtëzakonshëm bashkë me Edith Durham i pavarësisë Shqipërisë, sidomos në Londër, ishte një agent pa diskutim i madhërisë saj, kishte një detyrë, si dhe shpesherë, si kolekcionist, si një person që do përhapte protestantizmin, gja që e kishte kuperturë, e kishte mund të shfrizonte, po nuk ishte ky synimi i vërtet, synimi i vërtet ishte tjetër gjë. Kishte punuar për administratën e perandorisë turke, njifte shumë mirë perandorinë, dhe kishtë ndërtuar pikërish këtë vilë. Unë desha të tregoj se qëfar mrekullije British, dy torret, ka qende dera e madhe me distyre, për të hapo rrugën e teatrit, është pikërish në atë vend, diku ke kushturizmi sot, u prish me një loj nga zëllimi i jashtëzakonshëm që për prisim. Ka qene edhe konsulata angleze, ka qene edhe sigurisht, ku është mbledhur shtabi internacionalit 1913, kur janë bërë shumë e shumë mbledhje, diskutime, është vendosur fati Shqipëris në këtë monument kulturë e tja zakonshëm që ne nuk e respektojmë sot. Thjesht, unë në nxora fotografit për të parë se qëfar kanë prishur me nga zëllim, me një gëzim tja zakonshëm, në atë kohë duke mos ditur gjë, duke mos vlerësuar
se çfarë kishin, me çfarë kishin të bënin. Kalojmë te disa fotografi të tjera. Tepër interesante edhe tepër historike. Po ju nxjerr dy fotografi të ndërtimit të stadiumit. Është qim fillim në 45-46, janë një fotografi që tregon që janë shpenzuar 12 milion e gjysëm lek, kanë pastruar varrat, ka qenë fush varrësh, dhe shikohen shumë mirë edhe hapjet në fush, nxjerrjen e po themi eshtrave. 6 muaj punime thot stadiumi i Shkodër, mas 6 muaj punimesh, stadiumi i Shkodër do të jetë me një kapacitet, nuk e tregon fotografia, po atëre shkruanin prej 12.000 nejsesh, dhe më thanë 12.000 vende, dhe që ka kushtuar 12 milion e gjysëm lek. Ashtë edhe një fotografi tjetër që tregon harkon e stadiumit, edhe gurët që kanë zjerë pikërisht duke i latuar dhe duke ndërtuar stadiumin. Janë dy fotografi originale që vështirë se i keni parë, dhe vështirë që mund t'i kenë zjerë edhe ata që merren edhe me historinë e sportit, sidomos në Shkodër. Kalojmë këtë disa fotografi të tjera. Edhe ajo që është një fotografi shumë interesante e ardhjes së Bekim Femiut në teatrin e Shkodrës, e ardhur në Shkodër. Ai erdhi me leje të posaçme. Erdhi në Tiranë, po erdhi edhe në teatrin e Shkodrës. Ka takuar të gjithë artistët e saj kohe. Dhe unë po nxjerr një foto që e kanë bërë në hall, një prej në hall e kanë bërë, ku dallohet Bekim Femiu rrethuar nga një pjesë e trupës teatrit të Shkodrës. Sigurisht ka shumë aty për të njohur, edhe janë fytyrat e ju, po i njihni shumë mirë, unë nuk do të zgjatem më tepër. Po dy më interesantët janë Fadil Kraja, që është më i ri aty, edhe Violeta Zefi, që është ajo vajza e vogël që po shikon ashtu në mënyrë interesante. Është gjithë teatri që pret Bekim Femiun. Ai me shumë pasion dhe me shumë amëlsi shkruan të dikur në muzeun e Shkodrës që rajt e mija pas ka qenë të thelta dhe të pa tundshme, sepse i ka lidhje të jashtëzakonshme me anë të babës tij dhe vetes, duke qenë se ka banuar në Shkodër, ka bërë edhe shkollë në Shkodër. Fotografia jashtëzakonisht e bukur, por ai ka plot fotografi të tjera. Tashi do kalojmë te një histori e gjatë e dikurshme e një fotografie të retushuar të Enver Hoxhës në balkonin e bashkisë, prefekturës sotme, bashkisë Shkodër saj kohë. Asaj të famshme fotografi, e cila u retushua duke larguar të gjithë aty, duke filluar nga kryetari i bashkisë Zenil Prodani edhe gjithë klerikët që ishin ose përfaqësuesit e ndryshëm. Dhe duke lënë vetëm Enver Hoxhën. Tipike e folën përpara për propagandën naziste, ja zhbante edhe propaganda komuniste. Largon të gjithë njerëzit aty dhe nxirrte vetëm Enver Hoxhën në balkon, atu se prej Gjirokastrës kishte ardhur vetëm ky dhe ky ishte njeriu i madh. Por çka kanë fotografitë tjera se për Muço Qullin edhe Qerçis Topullin, sigurisht u ngrit një Shkodër, e priti një Shkodër rivarrimin e tyre, marrjen e eshtrave të tyre për t'i çuar në vendet e tyre, Gjirokastër. Mos harrojmë se Qerçis Topulli ishte një nga patriotët më të mëdhej që ka pasur ndonjëherë Shqipëria, dhe Muço Qulli ka qenë një nga gazetarët më të mëdhej që ka pasur ndonjëherë Shqipëria, me lidhje fantastike, sidomos Mustafa Qulli me Shkodër. Bashkëpunim me organizatat më të mëdha patriotike dhe njerëzit më të mëdhej patriotik që ka pasur Shkodra. Ato që kanë vendosur pavarësinë, ato që kanë dhënë dignitetin Shkodrës në politikën patriotike. Patjetër ishte një gazetar i shkëlqyer. U vran pabesisht, u varrosën diku në fushë të shtojit dhe tani po i bëhesh nderi për të çuar në vendet e tyre. Sidomos delegacioni i Gjirokastrës kishte edhe njerëzit për ta marrë. Dhe në delegacionin e Gjirokastrës ishte edhe një i ri që quheshin Enver Hoxha dhe që u latë lexonte një nga ato fjalimet, sigurisht patetike, ju nuk dini asgjë, askërkush nuk dini asgjë se çfarë ishte ai fjalim. Megjithatë, un kam pasur edhe një fotografi dhe kam nxjerrë një fotografi tjetër të pjesëmarrjes së Enver Hoxhës, ai nuk duket në asnjë lloj fotografie tjetër, as ku mbahen arkivolet, as ku
shoqërohen trupat e tyre, as ku janë personalitetet e larta, as nderimin në sallën mortore, nuk duket në asnjë vend, duket vetëm në atë fotografi. Dhe është edhe një fotografi tjetër interesante ku Enver Hoxha duket në ja këtu kam fotografitë për shembull e përsjelljes ku janë gjithë personalitetet dhe që Enveri nuk është as dikundi, nuk figuron në asnjë lloj fotografie, në asnjë lloj fotografie përveç se balkonit. Megjithatë, është një fotografi tjetër që akoma nuk është qartësuar, por sigurisht unë e kam skanuar duke ekzistuar në arkivin e Muzeut të Shkodrës. E kam skanuar në mënyrë kualitative ku delegacioni Gjirokastrës dhe patriotëve nga jugu që kishin ardhur për të marrë eshtrat e Muçoqullit edhe Çerçistopullit janë në shtoj pikërisht te gropat ku janë zhvarrosur trupat e dy patriotëve. Dhe Enveri ndodhe diku në fund, shumë kushtot është montazh, po mua më duket shumë më tepër shumë kualitativ për të qenë montazh. E kanë nxjerr kokën e tij, bile kanë rregulluar dhe hijen, duket sikur është e vërtetë. Do an kam një bindje sikur është e vërtetë. Por pyetja është pse s'e kanë nxjerr këtë? Për çfarë arsye nuk e kanë nxjerr këtë fotografi? Do të ishte një fotografi e cila do t'i shkatronte ata që thonë që shikohen veri nuk ka qenë fare. Por me sa duket propaganda, kjo është propaganda, deliri i mallështisë i diktatorëve kështu është, ai nuk ka dashur të jetë në asnjë mënyrë me të tjerët, do që të ishte vetëm. Dhe sigurisht kjo fotografi e rëndësishme që e tregon bashkë me delegacionin e Gjirokastrës, dhe që janë edhe varret, është gropa, fotografia është e vërtet, nuk dihet a është e vërtet, a është i vërtet Enveri aty, po ta zem se është i vërtet, nuk ka dashur kur, ta tregonte, propaganda nuk ka dashur kur, tregonte që ai është një i barabart, ndoshta më i vogël, se sa të gjithë të tjerët. Në anën tjetër ka disa fotografi të jashtëzakonshme të njerëzve shkodranë që e kanë nderuar me fjalimin e tyre. Ju thash edhe një fjalimin e Enverit nuk dihet se çfarë është, çfarë ka thënë edhe çfarë s'ka thënë. Kurse fjalimin e dy shkodranëve të jashtëzakonshëm, që janë Ernest Koliqi dhe Patër Anton Arapi, sigurisht që njerëzit e dinë. Dhe unë duhet të sqaroj që janë revistat Circa, cilat e vërtetojnë në mënyrë të qartë. Dhe japin edhe emrat se kush ishin. Në faktët, unë kam një botim të dikushëm, dhe Enver Hoxha ka qëndruar në qendër për të dalluar. Dhe së bashku me shumë tjerë, janë edhe Thoma Papajani, Nazmi Lumani, Beso Gega, Gjush Ildia, apo Fuat Halimi, e tjerë. Pra janë njerëzit edhe nuk është nxjerr fotografia që është edhe Enver Hoxha. Kjo tash i bën përshtypje. Dhe kjo të lën një shije të hidhur të veprimit banditesk gjithmonë në drejtim të vërtetës që kishte edhe diktatura, të gjitha diktaturat e kanë, edhe fashizmi, edhe nazizmi, por komunizmi shumë i zgjatur në kohë e tepron në mënyrë të jashtëzakonshme. Megjithatë, në revista Circa datës 27 shtator 1936 në numrin 9, faqe 141-142, merret vesh se delegacioni Gjirokastrit arriti në Shkodër në 14 shtator 36-s. Dhe u mbajt mitingu në qendër qytetit, pranë PTT-s. Dakord, është mbajt një qendrim, është mbajt edhe një fjalim, është mbajt edhe një miting i madh. Atje ke bashkia është një moment tjetër. Pra kjo është e vërteta, reale. I pari ka fol profesor Ernest Koliqi. Fjala e tij është botuar thot në gazetë Demokratia e datës 10 tetor 1936. Kurse Patër Anton Arapi foli nga shkallët e PTT-s të vjetër, i shtyr pak më përpara. Patën datën kur është organizuar mitingu në fjalë, por datën e mitingut e jep revista Përpjekja Shqiptare numër 1 tetor 36 faqe 49 sipas së cilës më 15 shtator 36 në Shkodër zbulohen dy varre të Çerçisë dhe Muçoqullit. Por ama disa mos përputhin momentet dhe fotot, në fakt në arkiv ka disa fotot certifikuar Raken Marubi. Sepse sigurisht të gjitha fotot janë marrë, janë manipuluar. Por diku kanë tepruar disa foto të cilat tregojnë Patër Anton Arapin. Ai u shpallë dhe armik më vonë dhe sigurisht do të shduke shi të gjitha.
Por disa edhe kishin mbetur dhe ishin edhe në analet edhe në arkivat e vet komunistave diku. Ishin edhe nëpër studio të dikushme, janë fotot e shpërndara. Dhe këtyre fotot s'kan çaj bëjnë. Për këtyre kam edhe unë, duke qartë Pater Anton Arapi, kur është duke folur në mitingun e madh për pikërisht. Miqët e tij, njerëzit patriot, të asaj kohe, që ishin Mustafa Qulli, gazetar, ishin, kanë qenë bashkëpunëtor dikur në shkrimet në gazetën e gazetarit famshëm dhe Qeshisë Topullit, patriotit për liri. Ja disa nga pjesët për të mbyllur edhe këtë diskurs dhe fjalën e Pater Anton Arapit në këtë moment. Naluni, ku veni burra? Qeshisë dhe Muçë, dy fjalë ka me ju Shkodra Kreshnike. Këtu në lokt kuvendit parë se dahemi. Do të aleni Shkodrën, dëshkoni e të pushoni atje, ku sparit pat amlat rezet dilit, ku si filizat shnosht, gëzushëm u rritët shtatin. Atje prej ka Shqipnia, ju qiti dhe ju nëriti. Veqo bura, që dekon, flitni, të metun, njallenit hapun, sot nëritni, ka rrethë rrotull t'i bini Shqipnis, dhe e lëqoni një za, atë zanin tujtë kumbus, si të lujme, si të luajve, diftoni e dirbnis shqiptare, shka u shqeu idealin, shka e majti karakterin, shka u banit pavdekshëm, ti diftojmë po botës, se shqiptarët janë një mend burra, se mund të jemi tosk e geg, Muhammedan e të kristian, e njëherit shqiptarët një mend, Zoti i vërtet e atë dheu let në bashkojnë, Zoti Adheu të na mbajnë, me Zot e me Adhe lumnojmë. Edhe kjo është fjalë, jo patetizmat që asnjëherë nuk i morëm vesh se çfarë kishte thënë shoku Enver në atë miting, në atë përshëndetje, po themi, në atë balkon ku largoi çdo lloj njeriu tjetër dhe nxori vetëm veten. Miq spektrum, këto ishin ato pjesë dokumentare dhe sigurisht është edhe narracioni im për t'i treguar dhe pa diskutim do keni edhe pjesën tjetër që është pjesa e dytë ku do të paraqes një nga dokumentet e famshëm shumë të mirë të narrativës përmi internacionalin e vitit 1913 është një botim i Muzeut Historik të Shkodrës. Është një botimi imi, sigurisht, punë e imi, sigurisht, por që tregon me fakte, me fotografi, me qartësinë e dokumentimit, pikërisht atë kohë të internacionalit vitit 1913, që përfundoi dy pushtime të Shkodrës, largoi Malazezit dhe administratën turke, dhe njëkohësisht, me ndihmën e tyre, u ngrit dhe bashkia e parë moderne në Shqipëri, që është bashkia e Shkodrës. Ndiqeni. Përshëndetje miq Spektrum. Sonte do t'ju prezantoj një nga botimet dikur periodik i Muzeut Historik të Shkodrës, sigurisht i ideuar bashkërisht në atë muze, por i prodhuar nga unë, nga mundësia ime si historian, si gazetar, për t'i bërë një pa tjetër duhet thënë për t'i bërë një nder historisë të jashtëzakonshme jo vetëm të arkivave dhe arkivit Muzeut të Shkodrës, por në përgjithësi historisë dokumentuar dhe të pranuar botërisht, e cila në kohën kur demokracia, kur liria, kur në përgjithësi ecja përpara dhe në studime arrin që të zbuloj, të regulloj disa gabimet të bëra në historiografinë, sidomos atë të periudës e diktaturës. Pa tjetër që unë nuk edhe post të gjitha të hulumtime të jashtëzakonshme, të mrekullueshme që janë bërë në atë periudë. Do t'ishte jo vetëm gabim, por dhe faj rënd t'i hedhësh poshtë. Problemi është se në pikpamjen ideologjike, shpeshherë është gabuar dhe në pikpamjen historike, gabimi ideologjik paguhet jashtëzakonisht shtrenjtë. Dhe një nga ato gabimet e mëdha është edhe
qëndrimi që kemi përmbi ndërkombëtarët, përmbi internacionalin, e vitit 1913, pikërisht në Shkodër, ose forcën e parë paqëruese nga fuqitë e mëdha, e cila praktikisht hyri me anë të armëve, nuk vrau asnjë njeri, nuk bëri asnjë masakër, përkundrazi, arriti që të nxjerrë përfundimisht si administratën turke edhe pushtuesin aty për aty imediat me qëllime jashtëzakonisht të këqija siç ishte pushtuesi Malazez. Dhe për pikërisht këtë gjë unë mblodha materialet edhe dokumentare, por njëkohësisht edhe fotografit dhe prodhova që do t'u paraqes shumë qartë dhe shumë pastër pikërisht skutareli numër 7 që ishte edhe ai i projektuar për të sqaruar qartë, mirë edhe internacionalin, i cili fillon dhe premjën e tij me 14 majt 1913 në Pontilin e Shkodrës, jo shumë larg vendit ku unë kam studion time. Në fillim do t'ju them dy fjalë për mi dhe do shikoni edhe pamjet për mi historinë dhe pastaj do t'ju prezantoj edhe shkurt qartë faqet e tij, këtij botimi sigurisht luksoz në tip reviste, për të treguar pastaj edhe aftësinë që ka historia për të revizuar të vërtetën. Atëherë, Shkodra nga 8 tetori i vitit 1912 deri në 14 majit vitit 1913 ka përjetuar një terror dhe rrëthim të jashtëzakonshëm. Vdiqën mijëra, si nga mbrojtësit dhe nga sulmuesit, e po ashtu shkatruan shtëpi, u krijua një situatë e jashtëzakonshme në rrëthim. Gjatë kësaj kohe u bë luftë dhe betejë më e përgjakshme është ajo e datave 7 deri në 9 shkurt, kur mali i zi dhe aleatët e tyre serb krijuan nga të gjitha anët në Shkodër një terror të jashtëzakonshëm, një sulm të jashtëzakonshëm, por që humbën mijëra të vdekur nga ana e tyre. Historianografia e diktaturës normalisht që është marrë kryesisht me tradhtit dhe pushtuesit, por edhe me qëndresin pa respektuar internacionalin. Gjithsesi, ndërhyrja forcave të internacionalit është konsideruar një pushtim dhe asnjëherë një diçka e rëndësishme që i dha fund luftës së dy pushtimeve. E para, pushtimit të administratës turke dhe e dyta, pushtimit tashmë të qartë dhe shumë të rrezikshëm atij Malazez. Në fakt, në 14 maj 1913 në Pontilin dhe doganën e Shkodrës është bërë akti i parë i ndërhyrje paqëruese me qëllim çlirimin e Shkodrës. Është bërë përpjekja fillestare për të ndaluar mbas luftës ballkanike, pikërisht luftën botërore. 14 maj internacionalit në Shkodër ruajti qytetin e Shkodrës dhe vendosi kufit e Shqipërisë me gjisë të cunguar. I vendosi me mungesa nga konferenca e Lodrës, por në fund fundit mbeti ai që është edhe territori i sotëm. 14 maj i vitit 1913 duhet kujtuar si ditë e çlirimit të Shkodrës në të vërtetë, por dhe respektuar si një ditë e madhe që ka lejuar qytetin më të rëndësishëm shqiptar të jetë pikërisht territor i Shqipërisë. Po ashtu është edhe momenti i formimit të Bashkisë Moderne të Shkodrës, si një realitet i mrekullueshëm mbas pushtimeve dhe ngritjes së flamurit shqiptar në të. Austriakët, britanikët, italianët, gjermanët dhe francezët që ngritën flamurit në kanalin e Shkodrës janë sot partnerët tonë në NATO. Ata janë dhe miqtë e mëdhenj bashkë me SBA-t për formimin e shtetit Kosovës. Ata njerëz që e kryen këtë mision duhen kujtuar dhe unë nëpërmjet fotografive, dokumentave kryesore të huaja do të mundohem t'i nderoj. Historiku i shkurtër. Tashmë çdo gjë ishte vendosur. Shkodra do të ishte shqiptarëve, do të administrohej nga fuqitë e mëdha. Data 5 maj është dita e vendimit në Londër dhe dërgimi i forcës ndërkombëtare në Shkodër. Gjëja themelore ishte lëshimi i qytetit dhe fortifikimeve në 14 maj dhe largimi i menjëhershëm i trupave malazeze në një rreze prej 10 kilometrash. Rrëthnimi forca të malit zi do të qëndronin jashtë qytetit për të marrë armët e rënda dhe 200 të tjerë për varrosjen e të vdekurve në Tarabosh. Detashmenti internacional, jo me shumë vlera ushtarako luftuese, ka hypur në disa nije me 9 maj. Ekuipazhet kanë qenë këto: Austro-Hungaria me SMS Radzeski dhe SMS Zrini me 300 marinar,
Grand Britannia me HMS King Edward me 250 merinar. Italia me Giuseppe Garibaldi, Francesco Ferruccio e Varese me 200 marinar. Franca me Ernst Renan me 150 marinar dhe Gjermania me MS Breslau me 100 marinar. Kurse kryetari i Komisionit Internacional për Qeverisjen e Shkodrës ishte nën admirali britanik Sir Cecil Barney dhe antarë të tjerë kundër admirali Njegovan për Austro-Hungarin, kundër admirali Petris për Italin, komandati Commodore për Francën, kapiteni Folk Klitzing për Gjermanin, por dhe kapiteni korvetës Kondi Welsersheim si grup i Austro-Hungaris. Kanë zbarkuar me 14 maj si pas programit, në 8 të mëngjesit me anijet me avull Lloyd Austriake dhe italianet Skuteri e Jolanda në gryk të Bunës me 750 marinar me municione dhe furnizime për 8 dit, kurse 250 marinar të tjerë të ndërhyrjes ndërkombëtare kanë ardhur një dit më pas. Mbas orës 8 të mëngjesit, aty nga ora 9, ka ardhur piroskafi italian Mafalda me administratën e lartë ushtarake dhe njerëzit e tyre. Në orën 13 të drekës, u rreshtuan 5 plotone me flamujt e tyre për të pritur Komisionin Internacional që vinte me piroskafin Mafalda, pikërisht në Pontil afër doganës. Mafalda arriti në orën 2:30 dhe komisioni u prit nga austro-hungarezët, italianët, anglezët, francezët dhe shumë pak rus, një konsul malazez dhe është bërë dhe parakalimi për nder armëve. Fotot janë pikërisht të orës 15. Delegacioni shpritur nga komandanti i qytetit Bekir, ku në ndërtesën e prefekturës, guvernatori Dover, nga qyteti dhe rrëthimi. Trupat e internacionalit zëvëndsuan rojet malazeze, por u lejuan 100 ushtarë të parë matosur malazez për të marë materialet ushtarake. Disa ushtarak dhe civil malazez u lejuan pranë forcave internacionale të punojnë në doganë dhe zyrën e postës, por në nëmbrojtjet e tyre. Austriakët dhe Gjermanët në fillim janë strehuar në konventin jezuit dhe për të ndërhyrje e Konstantin Zambaur ishte vendimtare. Puna e parë ishte ngritja 5 mujve, si një qytet e kala dhe i është bërë një shpallje sqaruese popullatës. Garnizonet dhe ndërtesat si gazerma turke u përdorën në fillim për sanitarët. Mbas orës 13, bloku naval i Malit Zi u hoj si anije të mëdha dhe metin në kontrol vetëm lumi buna. Në 15 maj u mblodh komisioni nga Sir Barney për të formuar kornizat administrative dhe shërbimet bazike në qytet. Admiraliati mori kompetencat ekzekutive dhe legislative të qytetit, filloi depestimin dhe shërbimin nga tifoja. Ushtarët tuq të smur u kuruan dhe u larguan me anë të detit për në Stamboll. Qyteti u nda në 5 rajone të administruara nga 5 fuqit përbërse. U formuan kompanit të policisë zjarfiksave, rojeve si shërbin, kurse Von Klitzing u emrua si governatori i përkohshëm i qytetit dhe trupat filluan të vendosen në gazermat e lëna nga Turqit. Juridiksioni i Shkodrës shtrihej në një rreze prej 10 kilometra, kurse Komisioni Internacional i drejtuar nga Sir Barney, me 20 maj ka institucionalizuar një bashki të përkohshme. Kjo është data konkrete e formimit lishëm dhe zyrtar të bashkisë Shkodrës nën kujdesin e fuqive të mëdha. Kjo bashki ishte 6 përfaqësues qytetar, musliman dhe 5 katolik e 1 ortodoks dhe drejtues ishte Muharrem Gjilbegu. Filloi kontrolli mbi ushqimet dhe shëndetësinë. Me 20 maj u lëshua një proklamat në Shqip dhe anglisht mbi qeverisjen e vendit nga internacionali. Filloi përdorimi në anglisht si i gjuhës internacionale në Shkodër. Largimi i municioneve të malazezve u përfundua më 7 qershor dhe në fund të qershorit autoriteti i vendor, bashkia, policia, gjandarmeria, gjyqjet, posta, telegrafi, shërbimit ishin të gjitha në punë. Forcat e pushtimit ose më qartë të çlirimit të Shkodrës në kushtet e admiralatit u zëvendësuan shumë shpejt nga forcat toksore dhe Britania ka reaguar më shpejt si të gjitha, sidomos me regjimentin West Yorkshire në 339 ushtarët dhe 42 ushtarë të orkestrës me komandant kolonelin Phillips të ardhur nga Malta. Pastaj arritën forcat italiane dhe gjermane. Një nga detyrat e austro-hungarezve ishte dhe mbrojtja e qytetit nga krimi dhe bashkëpunim me kolegët italian dhe gjerman arritën të vendosin gjendjen e vështirë nën kontroll.
U inauguruan qezme, u organizuan paragalime, dhe Serbani organizuan një paragalim oficerës në qendrë të Shkodrës. Ka pasur e disa mos marvese si pjesmarje me dispalve, por në fund fundit nuk ka ndodhur asgjë me rëndësi. Me datën 29 korrik, konferenca e Londrës, midis fuqive të mëdha, vendosën të krijojë një autonomi neutrale të Shqipërisë nën garancinë e fuqive europiane. Ky është momenti thelbësor, juridikisht i rëndësishëm, me cilën është vendosur dhe njoja e territorit shqiptar më vonë. Forma ishte si një principat, vendosën të formojë një komision internacional në Vlorë, në gjashmëri me pikërisht qytetin e madh Shkodrës. Mandati ishte 10 vjeçar, kurse për Shkodrën u vendos një kontroll i qartë nga një komision ndërkombëtar i posaçëm. Kontrolli i Shkodrës kaloi nga Admiraliati në forcat toksore me 6 shtator. U vendos me unanimitet që secili nga përfaqësuesit të bënte administratën e vet dhe me drejtim të përbashkët. Tashmë po kërkohej një civil, por me propozimin e Serbarit duhet ishte një oficer britanik dhe kjo doli me afrimin e kësaj ideje të italianëve dhe francezëve. Kështu, nën koloneli Phillips u lartësua me gradën kolonel dhe u propozua si governator. Në konformitet me rezolutën e Londrës si konferencë të ministrave të jashtëm në 15 tetor, këshilli i admiralatit u shpërbë. Flamurit e 5 fuqive ulën dhe u lartësua përfundimisht flamuri shqiptar dhe ky është një moment i jashtëzakonshëm që vërteton pikërisht atë që admiralati internacionali nuk ishte një forcë pushtuese. Ky është edhe momenti më i rëndësishëm historik. Koloneli Phillips u emërua komandant i komunitetit internacional dhe guvernator i Shkodrës. Në dhjetor, guvernatori kërkoi riparimin e rrugës për Lezhë dhe Shëngjin. U bën kanalizime dhe punime rrugës në qytet. U krijuan bazat e administrimit civil dhe furnizimit të mirë të qytetit. U hapën shkollat dhe funksionuan shërbimet. Mori fuqi të jashtëzakonshme dhe bashkia e Shkodrës. Me nisjen e luftës parë botërore, çdo oficer dhe ushtar u thirrën në armë, dhe situatat të tjera me datën deri në gusht. Philipsi dhe britanikët ikën nga ana e detit nëpërmjet Shëngjinit. Qyteti vazhdoi lojën ushtarake dhe politike me katër fuqi dhe pastaj lufta bëri punën e saj. Por administrimi i qytetit në këtë kohë tregoi paralajmërimin e kësaj lufte botërore, por dhe përpjekjen e fuqive për ta përmbajtur për disa momente këtë luftë. Gjithsesi, e armja territoriale dhe politike e Shqipërisë është pikërisht nga ky episod i jashtëzakonshëm i qytetit më të madh dhe rëndësishëm shqiptar që ishte Shkodra. Këmbgulja e Austro-Hungarisë, moderimi i britanikëve dhe bashkëpunimi i italianëve me të tjerët arritën që Shkodra të qëndronte brenda atij territori që u dizenjua vërtet padrejtësisht me territoret të shumta shqiptarë jashtë, por që në fund fundit e kemi edhe sot. Data 14 maj 1913 në fakt është më shumë datë shlirimi nga dy pushtime se sa një datë pushtimi, dhe pikërisht për këtë duhet nderuar. Tani unë do prezantoj edhe pamjen e skutarenit shtatë. Faqja e parë është kjo dhe paraqet në qendër të saj pikërisht ngritjen e flamujve të 5 fuqive. Në qofse studiohet me kujdes është e qartë që një flamur nuk është shuar. Flamuri i Rusisë Çariste. Nuk e lejuan, dhe për këtë kanë këmbgulur në mënyrë të jashtëzakonshme austro-hungarezët, por kanë pasur mrapa edhe britanikët edhe gjermanët. Sigurisht nuk do të ishin dakord me italianët. Pastaj ka disa fotografi të tjera, midis tyre bien sy edhe fotografia e zbarkimit trupave që do ta tregoj më vonë, dhe aty që mund të quhet guvernatori i parë dhe i dytë, Serbani. Mas qërimeve të mija, sigurisht, tregohet rrethimi, bombardimet, shkaktimi i fatkesis. Janë foto originale të mara nga austriakët, italianët, anglezët, ka shumë pamje edhe të oficerave francez. Oficerat francez kishin rol të dyfis, sepse ishin edhe në rrëthime dhe të rrëthusit. Këtu sjaroj që nga fillimi rrëthimit të Shkodër, hynë afro 25.000 banor të fshatrave dhe rrëthinave duke dyfishuar qytetin. Qyteti ka shkuar mbi 50.000 banor dhe ishte një qendje
katastrofike në atë kohë. Mungesë të ushqimit, viktimave, tifos. Këtu paraqes forcat turke. Paraqes si komandantin turk të qytetit, ashtu edhe komandantin shqiptar më vonë të qytetit. Dhe sqaroi që Hasari Zapasa, që ishte komandant i garnizonit, dhe Esat Pasha, që sigurisht ishte nën komandanti, më vonë u bë dhe komandanti mas vdekjes së Hasari Zapasës. Në fillim ishin 13.600 trupa turke me 96 topa nën komandën Hasari Zapasa, Beut, më vonë Pasha ka marrë gradën më vonë. Por në vazhdim u shtuan dhe 8.000, në nëntor 1912 trupa turke ishin 24.000 dhe 5.000 vullnetarë shqiptarë të Esat Pashaj. Mazhet kishin divizioni Zeta me 15.000 dhe rrëth 8.000 ushtarë të divizionit të bregdetit, afro 6.000 forca nga divizioni lindor dhe 5.000 vullnetarë kërësish nga Bosnia, zëtronin 109 topa, fushor dhe artilleri të rëndë. Ishtë artilleria e dhuruar nga serbët, për njëkosisht edhe nga rusët. Këtu të regoj rediv shqiptar që drejtonin edhe dhe trupat turke. Këtu të regoj pastaj edhe shpirtin vullnetar edhe shqiptar, malësor edhe shkodran. Trupave jo ka shumë të organizuara se sa qendrestare, që janë edhe në periferi qytetit, po edhe në përshatra. Në këtë faqen këtu të regohet veprimet në karikatura në atë kohë në Evropë, sidomos në konceptin e mbrojtjes, e marjes Shqipëris në mbrojtje nga Austriakët dhe Italianët. Kjo këtu është shumë e bukur, ku të regohet një Austriakë, Austro-Hungarine madhe e fuqishme dhe një Italian më të vogël, dhe Shqipërim në formë të një femne, të joshe, të kolme, e cila shëqërohet nga këto dy ushtarak. Pastaj të regohen edhe lufta në Llogore, lufta me topa, malazezët që bombardojnë, janë gjitha fotografi ose vizatime që bëhen atë kohë në Evropë. Kishe shumë lajme. Këtu është edhe njeriu, i cili ka negociuar të gjithë atë që quhet ngjarje e Shkodrës. Sir Grey, ministri i jashtëm i Britanisë së Madhe. Pallati ku janë bërë mbledhjet, harta asaj kohe, edhe takimi, fotografia me takimin. Janë mbledhë në St. James Palace, 17 dhjetor 1912, konferenca ambasadorëve. Pikërisht kjo këtu. Këtu është një pjesë sqarimin anglisht e imja. Këto janë forcat rrethuese me topa, edhe 150, sigurisht malazezët dhe serb, bombardonin vazhdimisht qytetin, ka shkaktuar mbi 8.000 viktima. Jo ushtarake, të pafajshme, qytetarë të pafajshme. Po ta krahasosh sot me këtë që konsiderohet pandemi, epidemi, të vjen pak për qeshëm, seriozisht. 8.000 dhe viktima, vetëm forcat ushtarake nga dy palët, i kalojnë 16.000 viktima. Pra kemi një katastrofë, jo vetëm, po themi, humanitare, të një rrëtimi kriminal, nga malazezët dhe nga serbët. Katastrofë në uri dhe bombardim. Me topa, 150 mm, që i godisnin vazhdimisht qytetin e Shkodrës pa pyetur se ku kishte spitale. Ky është momenti i pikërisht Pontilit. Dhe këto janë ato që ju shpjegova, ngritja e flamurve, sërbarnin këtu, rreshtimin e trupave në Pontilin e Shkodrës, ora 13 dhe ora 15, pritja e delegacionit edhe nga qytetarët në bashkinë e Shkodrës, dorëzimi i çelçave, rreshtimi i trupave, ky është momenti i internacionalit në 14
1913, i paraqitur saktësisht në këto fotografi, dhe flamurit e ngritur në kështjelën e Shkodrës. Kemi të bëjmë me një sër, a ishte pari anglis, nuk ishim pruar, nuk ishim sjell një njëri do si do britanikët, dhe më vonë prap solën një person të jashtëzakonshëm si komandantin, guvernatorin Phillipsi, e filloi nën kolonel dhe e mbaroi në Shkodër guvernator dhe general. Fantastik, njeriu që di më tepër për Shkodrën se sa kush do tjetër. Këtu janë bombardimet dhe këtu janë konsulatat dhe ambasadat, konsulatat në Shkodër. Kurse këtu janë malazes në Tarabos e kudo që kanë edhe të vdekurit e tyre. Sigurisht që kanë vdekurit e tyre, po luftonin dy palë trima. Një palë ishin pushtues, një palë ishin që kishin 480 vjetë pushtim, edhe shqiptarët, që sigurisht më vonë, me antë edhe të internacionalit, dhe shliroshin nga dy pushtimet. Por, duhet të theksuar që sigurisht që turqit, pavarësisht se ishin administrata e dikurshme pushtuese, kanë mbrojtur në mënyrë heroike qytetin, absolutisht në mënyrë heroike qytetin. E unë sqaroj këtu. Të vrarët më shumë të aleatëve malazez dhe shërbë u bënë me data 7-8-9 shkurt të 13-et. Janë vrarë mbi 3.000 luftarë, pa rritur të marrë mbrojtën e qytetit madhë. Lufta është e rrepë në Tarabosh, Bërdis, Anamarit, Bardhaj, Bardhanjor që i thoshin, dhe shtoj. Në rratim, komplet. Logoret të vdekurit, mbrojtësit turq, luftëtarët. Mbrojtja edhe skemat janë bërë nga komandanti Hasan Riza Pasa. Këtu kemi kolonelin Phillips, kjo është një fotografi e jashtëzakonshme, me të shoqen në kalat Shkodrës, guvernator. Këtu janë austriakët në hotel, dhe këtu është ndeshja e parë me disë organizuar nga austriakët, edhe me qytetin e Shkodrës, ndeshja e parë e futbolit. Për atë që themi ne, pikërisht me kohën e internacionalit. Dhe unë e kam sqaruar jashtëzakonisht mirë si fakt historik. Çfarë ka bërë jeta sociale dhe administrata e internacionalit. Ky është kremtimi ndërkombëtar në Shkodër, kanë festuar me lejen internacionale. Këtu janë austriakët, duke treguar që janë veteranët. Edhe këtu janë austriakët në konvent, më duket. Shkuan në konventin e Shkodrës austriakët, konventin e fretërve, diku u duheshin futur diku, e ndanë Shkodrën në 5 rajone, që kanë ndanë në fotografi. Këto janë trupat e redivve, sërbët në ndim të marazezve, topat e sërbëve në tërheqe më vonë, i detyruar që i tërheqin. Tu është gjimnazi, janë gazermat e turqive, 5 fuqit e mëdha, në Kala, austriakët, britanikët, gjermanët, italianët, ku e këthynë edhe në bazë. Gjuarin e tëre, bombardonin, vrisnin, kanë vrarë shumë në rëthim, më razest. Por dhe mbrojtësit kanë bërë një mbrojtje fantastike. Jasë zakonshme. Këtu janë trupat gjermane. Kam paraqitur trupat gjermane. Qëfar bënin, si rilevonin, qëfar kontrolonin, si rështohëshin, kush ishte zona atyre. Këtu janë antarët e konferences, ambasadorët të paqes. Kjo është Il Corriere, Domenica, të regonë se si i priti trupat italiane dhe të internacionalit populli Shkodrës. Nese. Populli Shkodrës është vërtet që dole, administrata dhe shumë pari e qytetit dole, i ka që shumë trupi, pa me gjithë, në atë kohër, nuk ishte nevoj shumë për fotografi dhe goni këshu. Unë e sqaroj se si është. Administrata e kolonelit Phillips, rështuar të Villa Paget, ishte Britanike, pa tjetër, konsulata Britanike, aty do të qëndronin, aty ishte
kuartieri, shtabi i përgjithshëm. Dhe gjandarmeria e parë e ndërtuar nga gjermanët, nga Klitin. Pra, ishte gjandarmeria e parë e ndërtuar nga gjermanët. Ajo u vënë në kontrol dhe pati bashkëpunim të shkëlqyeshëm edhe me bashkinë e Shkodrës. Këtu është akti i Satpashës, futja e trupave malazeze në Shkodrë, dhe në kala, në kështjellë të saj, nuk është qartësuar kjo histori, që lëviz midis tratis, midis marveshjeve, një futje e kodë, sepse ishte vendosër që me 22 marsi, malazez nuk do ta mbanin Shkodrën. Absolutisht ata e dinin shumë mirë, përfshi edhe Kraj Nikollën. Thjesht u futën për të treguar që ne e marrim qytetin. Në fakt me luftë nuk e kanë marrë. Ky është akti. Tu tregohen edhe forcat, bile tregohet edhe avioni. Po, serbët paguanin. Edhe është një avion, aeroplan, që ulesh me mbi liqenë. Këto e janë dokumentacionet e kohës, copa nga gazetat që unë i kam riprodhuar dhe botuar. Zhurmë në madhe ku dojnë botë, luftës, tretimin. Absolutisht gazetat më të mëdha e botës, që flitnin për Shkodër, që mbani një qëndrim për mua e jashtëzakonisht mirë për shqiptarë. Po bësh një masakër, dhe dhjetra e dhjetra testatat më mëdha të asaj kohë, po sidomos testatat kryesore të botës, po e botonin. Këto janë fortifikimet e Hasan Riza Pashës, në mënyrë fantastike, ishte një mështarak i shkëlqyer. Këto janë bombardimet e marazezve, vrasjet, shkatrimet. Të dokumentuara deri në maksimumin e mundshëm që lejon të koha. Dorëzimi i Shkodrës, vendosja administratës, të gjitha të dokumentuara nga gazetat e Shkodrës, nga gazetat e botës, sigurisht në mënyrë të qartë, të pastër, me ato interpretime që ka koha, por të dala jashtëzakonisht mirë. Dokumentat kohës, austro-hungareze, italiane që tregonin masakrat, edhe fotografi nga më të ndryshmet në dokumentacionin e fuqive të mëdha të saj kohë, të botuara rregullisht në skuterin. Dokumentacion administratës, botime, bashkia e Shkodrës, kryetarët e nënkryetarëve dhe oficerët e admiraliatit, po po themi përfaqësuesit e internacionalit, me kryetarin e bashkisë, nënkryetarin e bashkisë. Po ashtu, Barni dhe më vonë gubernatori Filips, bashkia e Shkodrës, Flamuri. Ishi fotografi e Kelma Rubit, që nxjerë Muharrem Gjilbegun dhe Shan Dedën, të dy, duke u takuar me internacionalin. Flamurin parlimtare me 28 nëntor 1913, gubernatori Filips. Ja pikërisht të gjithë ato që merrnin pjesë, fotografit originale, Akel Marubi, pjesëmarës i jashtëzakonshëm, patriot i jashtëzakonshëm në kohën e internacionalit. Akel Marubi është njeriu që ka treguar me foto historinë e asaj kohë, besnikërisht. Absolutisht një patriot i jashtëzakonshëm i Shkodrës dhe i Shqipërisë. Unë kam nxjerrë internacionali një foto nga Akel Marubi. Foto fantastike të jashtëzakonshme të cilat në nderojnë. Historinë e treguar nga Tibor Balla, historian hungares, austro-hungares, krimet që kanë bërë serbët, malazezët, pastaj edhe fotot e Mis Durhamit, në të kohë, fjalët e saj, patriotizmi i saj, pro-shqiptarizmi i saj, librat,
pikërisht për rrëthimin e Shkodrës, të trajtuar jashtëzakonisht mirë me dashuri. Literaturën e brëndshme, konfigurimin e territoreve dhe sërish forcat në plan të parë, shëndodhjen e territorit dhe forcat dhe këtu mbyllet edhe Skutareni. Në fakt, Skutareni 7 është një nga botimet më të mira të mundshme, punët më të mira që është bërë. Ai do që të tregoj pikërisht këtë ngjarje të jashtëzakonshme, fantastike për një qytet i cili ka përcaktuar fatet e territoreve shqiptare në shekullin 20 dhe ato që ne sot gëzojmë. Territoreve shqiptare më në fund në antë NATO, pikërisht aty në miqve që kanë përbërë edhe internacionalit, i shtuara territori i Kosovës. Me shumë vonesë sigurisht, me një padrejsi të madhe në konferencën e Londrës, por në një pamundësi në atë kohë që po përgatitej lufta e parë botërore të zgjidhesh më tepër se sa kaq. Gjithsesi Shkodra është ajo që vendosi përfundimisht edhe fatet e territorit të sotëm shqiptar.